Rikthehemi përsëri së bashku, dashur miq, në këtë diskutim në një farë forme do të diskutojmë edhe për forcën e individit. Normalisht që grupazhet, le të themi qasjet, kur persona janë të shumë, të bëhet edhe gati normale që të arrijet diçka. Po kur është vetëm një individ që ka fuqin të mbledhi këto grupazhe dhe të bëjë diçka, është edhe meriton në diskutim. Patjetër, patjetër. Bëhet fjalë në fakt për një memorial që është tashmë ngritur dhe është inauguruar apo përuruar, do ishte fjala e dur, në afërsi të zonës së Surelit në Tiranë. Një memorial që përkujton grupet e para që u stërvitën ushtarakisht në formë të organizuar me synimin për të çliruar Kosovën. Grupet të cilat janë përgatitur dhe janë stërvitur 33 vite më parë nga ushtarakët e ushtrisë shqiptare, por ku kanë marrë pjesë emra si Adem Jashari, Sali Çekaj, Zahir Pajaziti, Ilaz Kodra, sot dëshmor natyrisht të luftës në Kosovë. E gjithë kjo me iniciativë, po natyrisht edhe me kontributin e besoj dhjetra apo qindra shqiptarve, iniciativën e gazetarit Marin Mema, kolegu ton në Top Channel, kështu që ne duam të flasim pikërisht me Marinin për gjithë këtë sipërmarrje që besoj është shumë e rëndësishme, po ka pasur goxha angazhim për të. Marin, përshëndetje. Përshëndetje. Komplimenta në radhë të parë, her pasere ti ndërmer iniciativa të tilla, kështu që komplimenta në radhë të parë. Një memorial i rëndësishëm pse? Duket si pyetje e çuditshme ose naive, por t'ia shpjegojmë shqiptarve pse ky memorial i rëndësishëm. Në radhë të parë duhet ta filloj nga fakti që ja kanë qenë një grup njerëzish, jo vetëm një individ. Unë gjithmonë më pëlqen të theksoj se puna në ekip është puna gjithmonë më e suksesshme dhe që mundson realizimin e projekteve të tilla. Një memorial i tillë për të përkujtuar një histori që në fakt ishte lënë më një anë, apo mirë nuk njëhi fare. Sakt, kjo e dyta sidomos. Pikërisht afër Tiranës, pra në zonën e Surrelit, në atë rrugë që përshkojnë gjithë, kryesisht gjatë fundjavave për të shkuar për një drek në Malin e Dajtit, pak veta dinin që në një repart të fshehu ushtarakëve, ty janë servitur grupet e para në tetor nëntorin e vitit 1991, të cilat synonin shirimin e Kosovës. Ishte një bashkëpunim, padyshim i shtetit shqiptar dhe strukturave të kohës të Kosovës. Këto grupe janë stërvitur nga ushtarakët e forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë. Dhe, siç edhe ju përmendët, në këto grupe kanë qenë dëshmorë që përbëjnë boshtin e lirisë së Kosovës. Pra, Adem Jashari, Sali Çekaj, Zahir Pajaziti, Ilaz Kodra, Ahmet Hoxha dhe mjaftë të tjerë. Kanë qenë dy grupe nga 54-55 vullnetarë, të cilët në tërsi kanë përbërë një numër prej rreth 105 apo 106 vullnetarësh. Kështu që ato kanë qëndruar se cili grup në një muaj, dhe duke patur parasysh të historik, këtë moment shumë të rëndësishëm, këtë simbolik që në fakt është simbolika e bashkimit, undoja që kjo të rëfente, të fliste, të dëshmojë. Ja ku dolem tek ajo që bëmë dhe që në një farforme në hodhe poshë, që është bashkësia, por që unë the doja. Pra, forca e një individit i cili ka shkëndin, pa dyshim që duhet edhe support. Ishte shkëndia, pra në radhë parë realizimi një dokumentari në ciklin gjurmë shqiptare. Sa më thellë hyra në dokumentar, sa më shumë detaje zbulova në dokumentar, kuptova që kjo histori deshë rëfyër. Dhe nga kjo moment më pas, filluam të bashkëpunonim me grupe tjera për të bërë të mundur një vepër të tillë. Thash, është një vepër shumë rëndësishme për të dëshmuar si simbol kryesor bashkimin. Dhe edhe vetë monumenti, nëse më lejohet ta shpreh, ka këtë simbolik. Përbohet nga një gur, i marë i paprerë, pra i marë nga një gurore i plotë, për të dëshmuar se guri është autoktonia. Guri është i rëndë në vend vetë. Guri dëshmon forcën. Mbi gur është vendosur një shqiponjë në bronzë, e cila sigurisht është simboli ynë kombëtar, gati në fluturim, për të treguar se nga këtu ka nisur, por edhe se këtu është foleja, dhe në zemër të gurit në pas janë emrat e dëshmorve, të gjithë pjesëmarrësve dhe ushtarakve që i stërvitën. Kush e ka shkruar këtë poezi, Marin? Të që sa po citove më sipër. Kush e ka shkruar këtë poezi që citove më sipër? Të gjithë këtë... Jo, në fakt, kjo pjesa e gurit, e autoktonis, e simbolit tonë kombëtar, e boshtit që përbëhet nga dëshmorët, është diçka që mua vjen nga brenda shpirtit tim. Është diçka që nuk e kam
nuk e kam përgatitur, është ndjesi që ti e kupton. Sa më shumë informacion që mbledh, aq më shumë ti e kupton se sa e rëndësishme është. Dhe prandaj ta bëra këtë pyetje, se doja të kuptoja kush edhe e kishte krijuar këtë lloj vepre, që në një far formë ndoshta jo ti me dorë, por në koncept. Kemi qenë një grup njerëzish që e kemi diskutuar, mua më ka pëlqyer shumë kur e kam menduar si simbolik, pra që të përfshinte edhe gurin, edhe shqiponjën dhe përfshirjen e të gjithë emrave të dëshmorëve dhe pjesëmarrësve në këtë shërbim dhe gjithashtu edhe të ushtarakëve. Vlen përmendet që në këtë memorial janë vendosur edhe emrat e ushtarakëve që i shërbinin. Pra, po themi ushtarakët shqiptarë. Po, ushtarakëve të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë. Ta se kohë, po. E drejtë. Dhe pra kushdo që ndalon merr një informacion të plot të gjithçka i zhvilluar aty. Mund të pyesim një detaj tjetër. Po. Të kishte qenë për mua, unë edhe repartin që është më sipër do ta kisha kthyer në një muze. Duke patur parasysh që ka dokumenta, ka të dhëna, ka fotografi për të gjithë shërbimin që është realizuar aty. E qartë. E bukur do ishte në fakt sepse ti e the me shumë të drejtë që nuk një pothuajse fare historia e këtij vendi, e këtij reparti apo këtij lokacioni dhe shumë mirë ky besoj ky memorial do ta shndrojë në një lloj le të themi lokacioni historik, destinacion. Edhe destinacion, edhe historik, po mbas edhe turistik, pse jo? Mund të të pyesim kush ka kontribuar për këtë memorial? Bëhet fjalë për njerëz të thjesht apo për qeveritë e dy vendeve përkatëse? Apo institucione? Memorial i ndërtuar krejtësisht nga njerëzit e thjesht. Ai kuptoj. Me mbështetjen e njerëzve të thjesht dhe pa kontribute të pushtetit apo po themi të Tiranës apo të Prishtinës zyrtare. Pra është një iniciativë që është mbështetur nga shqiptarët e thjesht në të gjitha vendet e botës. Tani nuk e di të më vi keq për këtë apo të gëzohem nga kjo që them më sipër. Pra të më vi keq në sensin që si ka mundësi që politika disa pika duhet i kishte me më shumë fokus dhe nga ana tjetër më vjen mirë që individët arrin të bëjnë vepra të tilla. Unë do kisha dashur shumë që po themi Tirana, po flas për Tiranën në këtë rast, të kujdesen shumë më shumë për historinë, traditën, trashëgiminë dhe kulturën tonë, për identitetin kombëtar mbi të gjitha. Për fat keq, ne nuk jemi në këtë pikë, momente të tilla historike, por jo vetëm këto, janë lënë më njëan, dhe në raste të tilla, atëherë janë nisma të tilla që përpiqen të nxjerrin në dritë dhe të shpluhurosin këto momente kaq të rëndësishme për ne. Sepse e thash edhe një herë, është një moment historik që na bashkon, që dëshmon që shumë nga elementët e piknisjes së të gjitha sa që ndodhin pas janë të përbashkëta. Janë hapa të hedhur bashkë. Kështu që kjo është simbolika kryesore e këtij memoriali, të bashkojë, të dëshmojë se gjithçka është më e mundur kur gjërat i bëjmë bashkë. Tani përveç personaliteteve di që kanë qenë edhe familjarë të dëshmorëve apo jo të luftës në Kosovë. Patjetër, kanë qenë familjarë të dëshmorëve që të gjithë, të gjashtë dëshmorëve që janë të vendosur emrat e tyre në memorial, duke patur parasysh që nga Baca Rifati Ashari, që nga vllai Sali Çekajt, që nga fëmijët e Ilas Kodrës, që nga vllai i të afërmit e tjerë, si më thënë. Kështu që ishte një kënaqësi shumë e madhe që të gjithë familjarët e dëshmorëve arritën të merrin pjesë në ceremoninë e tillë, dhe jo vetëm ata, por për shembull këtu shohim ish presidentin, për mua është president ende në fakt, për atë që ka përcjell gjithmonë që është Alfred Moisiu, për atë pozitë dhe për atë dashuri që i ka dhënë vendit gjithmonë, dhe gjithashtu edhe shumë personalitete tjera nga Shqipëria dhe nga Kosova që kanë dhënë po themi kontributin e tyre, jo vetëm në formë monetare, por mbi gjitha dhe duke dhënë zemrën dhe shpirtin, duke dhënë suport të gjitha formave. Po qoftë edhe kohën e tyre për të qenë të pranishëm. Shikoj Marin. E tham pak më përpara, e tha edhe Arioni, është për të ardhur, domethënë të vjen shumë mirë dhe të bëhet zemra mal që njerëzit mblidhen edhe bëjnë iniciativa të tilla, ty sidomos në radhë të parë që të komplimentuam që në fillim, po është për të ardhur keq që lihen në harres nga institucionet, domethënë ishte për institucionet mbase askush nuk do ta merrte vesh edhe për shumë vite me radhë. Ke ndonjë? Po për shembull, unë di që nga Kosova erdhi një përfaqësi e FSK-s, pra forcave të sigurisë së Kosovës, po. Ndërkohë nga shtabi ynë i përgjithshëm, ushtarak nuk dënjuar se si duket kanë qenë shumë të zënë për të patur këto stërvite që kryen, kanë qenë shumë të zënë për dërguar një përfaqësi që të merrte pjesë. Dhe e them shumë sigurisht është për të ardhur keq diçka e tillë, por
nuk dua që ta prish shihen në këtë moment, do vi një moment i dytë ku unë shumë gjëra do t'i them hapur. Atëherë je i mirë pritur kur të duash t'i thuash hapur, megjithëse ke natyrisht le të themi platformën tënde. Për t'i dëshmuar gjërat drejt për drejt, sinqert dhe ashtu siç duhen thënë. Se ndonjëherë pa i thënë gjërat drejt dhe duke i fshehur, po na ripërsëriten histori të tilla. Është qartë. Ke ndonjë iniciativë të ngjashme në të ardhmen e afërt që mund të na thuash diçka? Ose të na përfshish? Një pasion i madh, një dëshirë e madhe, një projekt që unë kam shumë për zemër dhe që po realizohet është vendosja e një, në, po themi, një shtatorje të madhe të mbretëreshës Teuta. Po zbëroj vetëm kaq, në fakt e kam thënë më parë, por që e kam shumë për zemër të iniciativë. Dakord. Faleminderit shumë që ishe me ne. Presim, në na mbetën shumë pyetje në fakt, po koha televizive fatkeqësisht përfundoi. Po mund t'ia bëjmë kështu. Do jem herës tjetër, Okej, atëherë lëm kështu herës tjetër. Faleminderit. Faleminderit edhe punë të mbar Marin. Ne përcjellim Marinin. Shkëputemi, po. Shkëputemi, po mos u largoni. Flasim pas pak për Bigun.